Qëndrojmë po me të njëjtën temë, këshilltari i PDSH-s tenton të sulmoj fizikisht këshilltarin e LRPDSH-s në zyrën e kryetarit kuvendit. Këshilltarët opozitar në Preshev sërish tentojnë t'i tregojnë muskujt e forcës, sepse kur humbet fuqia argumentit, atëherë vije deri në shprehje fuqia fizike për tentim zgjedhje problemesh. Ka thënë kështu për portalin Preshev.com, kryetari i komunës Preshevës, Shqiprim Arifi. Arifi ka ftuar opozitën që të kthehen në kuvend për dhënë kontributin konstruktiv në proceset në për të cilat po kalojnë shqiptarët. Këshilltari i Partisë Demokratike Shqiptare tenton ta sulmoj fizikisht këshilltarin e LRPDSH-s në zyrat e kryetarit kuvendit, në kohën kur kishin kërkuar pauzë për një marrëveshje mes pozitës e opozitës për vazhdimin e seancës. Këshilltarët opozitar në Preshev sërish tentojnë t'i tregojnë muskujt e forcës, sepse kur humbet fuqia argumentit, atëherë vjen në shprehje fuqia fizike për tentim zgjidhje problemesh. Ka thënë kështu për portalin Preshev.com kryetari i komunës Preshevës, Shqiprim Arifi. Arifi ka ftuar opozitën që të kthehen në kuvend për dhënë kontributin konstruktiv procesin në për cilat po kalojnë shqiptarët. Nuk është diçka që nuk e njohim nga opozita që të tre vjet të fundit. Mendoj se kjo mentalitet të cilën e inkuadrojnë në punimet e kuvendit komunal nuk është i shëndetshëm për qytetin tonë o për qytetarët tonë. Unë mendoj se kjo është zhgënjyse, më nuk është më të shkruse, më është zhgënjyse më qasja e opozitës. Në drejtim jo tonin të pushtetit lokal dhe të partive, por në drejtim të qytetarëve. Mendoj që ka kohë më propozitën që të ndaloje këto lloj qasje, të japë propozime konstruktive, dhe tjetë një seancë të cilë është shëndosh për të ndëgjuar nga të gjithë. Unë dënoj ashpër qasjen e tyre të sotshme, për arsye se është një qasje e përbashkët të sinkronizuar, nuk ka më për mu PVD ose PDSH, ka vetëm PVDSH, e kështu që në këtë drejtim është njëti mentalitet i cili u gjetë me njëri tjetrin, të cilën tani edhe ushtrojnë, edhe marrin tema të cilët për mua janë tema fake edhe shpifëse ndaj nesh edhe ndaj qytetit tonë, për arsye se nuk është të vërtet që da e dojmë një terë informativ këtu, apo dojmë të mbyllim rrotat e Preshevën, apo kam dukur tjetër, kjo është shpifje edhe si i thojmë na këtu shqip, rren e pastër, por kjo është një gjë e cila dojnë të abstrahojnë vëmendjen nga punët të cilat ata i bëjnë, në drejtim të zyrës të rive, në drejtim të cilat e kanë bërë vite me radhë, dekada me radhë në vendin tonë, që i kanë përçar popullatin tonë, që i kanë leju labidari më largu, që i kanë shpërblyer ata të cilat e kanë largu labidari me njëmi njohje, e tjera, e tjera. E kështu që është një qasje e cila është emlefosur, edhe ka kulminu prapë sot apet një sulm fizik i cili është bërë në drejtim të një këshilltarit nga radhët e koalicionit tonë. Gjë e cila është për të dënuar dhe dënoj s'ka shmërishkët dhe besoj që duhet me vazhdu me procedurë ligjore në drejtim të kësaj, se nuk është e parë, është e dytë herë. Pra, dhe më thonë, është një qasje e opozitës këtu e cila më kur hup fuqia argumentit, pastaj mundon me fuqi fizike ta imponojnë opinionin e vetë. Unë apeloj të opozita, më t'i lojnë këto qasje dhe të kthehen në kuvend dhe të japin kontributin e tërë konstruktiv në proceset të cilat jemi duke i zhvilluar. Në qetra në onë, nuk është vërtet që në kemi pasën dëshirë të kemi një terë informativ këtu, asë nuk e kemi këtë dëshirë. Për kundrazi, ne punojmë proaktivisht në drejtim të asaj që në medjat apo horizonti i medjave të jetë edhe më i gjërë, të jetë edhe më shumë televizionet, të jetë edhe më shumë portalet të cilët janë serioze, të cilët nuk prodhojnë fake news, të cilët tani me mjetët financiarë të cilët ne i posedojmë një pozicion për informim, i financojmë edhe i mbështesim në vazhdimësi, por nuk mujtëme të bëhemi peng e disa pseudo medjave, që është Aldja, Bërëtëve, Preshevë, të cilët prodhojnë fake news, të cilët janë të ndërlidhët familjarisht me politikën, të cilët kanë vetëm interesin e vetë, të cilët nuk e kanë interesin e informimit të sinqertë dhe të drejtë për qytetarin tonë. Këshilltarët opozitarë është hera e katërt që lëshojnë punimet e kuvendit. Në këtë mënyrë ata po bindin qytetarët se fillimisht duhet bëjnë
bojkot moral, e cila na jep qasjen opozitës si tentativ për të krijuar opinionet rreshme tek qytetarët. Ka thënë kështu kryetari i komunës Preshevës Shqipri Marifi. Demokracia është kur shkon gar për pushtet e jo për të rëzuar pushtetin si cilet opozita në Preshevë. Demokraci nuk ka media ndara politikisht, por ato duhet veprojnë si media të pavarura. Këtë duhet ta kuptoj mirë PDSH dhe PVD, të cilat gjatë qeverisjes së tyre kishin shkatruar media duke futur politikën. Kryetari Arifi, foltorën e kuvendit, ka konfirmuar zyrtarisht se gjatë vitit 2018, RTV Preshevë nuk ka pas kërkesë drejtuar pushtetit lokal për ndarjen e mjeteve financiare për atë vit kalendarik, ndërsa drejtuesit e RTV Aldit tani bëjnë politik pro PDSH-s për shkak të miqësive familjare që kanë lidhur e që sot shëtitet me makinë luksoze duke i blerë me paranë e qytetarit. Do të thonë, ajo është qesharake të cilën këta e bojnë, këta janë qësi personat të cilët mundohen me kësi lloj shpifje, me prodhu keq informim të shqiptarët në luginë të Preshevës. RTV Aldi është një televizion privat, sikur që është RTV Preshevë dhe të gjitha mediat tjera, nuk ka më privat të publike, të gjitha mediat e kanë të drejtën e vetë me marë pjesë në seanca dhe në çka do kohë qëtë që e përkasin politikën, në kur nuk e kemi ndaluar këtë dhe kur nuk e do t'ja ndalojmë këtë. Ka qenën shpifje dhe vetëm shpifje të cilën e bën ky person me përrasuji se pëtë një, pronari Rote Valdit është në miqësi direkte me Ragnar Mustafën. E kështu që në këtë drejtim këta i kanë koordinu punë të tëre edhe mendojnë se me këtë form mujtën t'i mashtrojnë popullatën që t'i besojnë ma shumë atynve se sa të vërtetës. Kështu që kjo është vetëm një vic, një personit vic me një opozit vic. E kështu që unë besoj që edhe këta e kanë kuptu se në këtë formë nuk shkon, dhe nuk shkon emocionalisht, e me mlef me umarën me një pushtet lokal, por si opozit, i për kontributin tëndë, si media, për cilë proceset demokratike të cilët bën në këtë vend, që ofë cëka dhe shka e cilët du të shpalosur, atër e të shpalosët, nuk ka kur një farë pëngesë, janë të gjithë të lirë, për arsye se e kemi vrejë se që 3 vjetë që mos kanë thonë për mua, unë kur nuk e mankuar, edhe i kom nëonë të vazhdojnë të punën e vetë, pse edhe unë e du të vazhdojnë punën të jemë.